Dhe as kam më të voglin dyshim, ajo e tregoj për te, dhe do më thëmë personalitetin e saj të të gjitha dimensionet. Por, mua më vjen do më thëmë me të vërtet për të ashtu, si është e mundur, sidomos, atë nokën, se a i nuk dua ta ofendoj, gjysë, nuk e di që të thema, është më thëmë, po më vjen, më te për keqë më vjen edhe për, për Bardhin. Mu më duket sa i po justifikon pa mamë vetën e ti. A i më duket mua ka qenë gjithmonë pjesë e grupit më radikal që ka pas partia demokratike. Duke kujtuar dhe gjarjen e Elbasanin që e përmendi dhe Ermali, që ky përmendimi tim ka qenë organizatori i saj dhe nuk... E, po ka diçka, që në gjarë Elbasanit, ku a ishte organizator, në i farë mënyre Gazbardhi është trajtuar si njëri që i ndodhi, i shkretja i që i ndodhi, tani po kujtojnë që të thonë që a ishte organizator. Ka diçka, nuk mund të ke drejtësi me dy fytyra, sepse a i ka përgjegjësi për gjarjen. Rudina, përmendimin tim, unë kam kryuar bindje me plot, që ky ka qenë kryetari i fraksionit radikal të Partisë Demokratike, në mënyrë më të kulturuar dhe më të kamufluar se tipat e nokës edhe tipat tjerë. Edhe për këte të më thënë, kam krijuar me të vërtetë një diskonsiderat të veçantë.